Kështu që ne na intereson që ta zgjidhim deri në fund të debat kushtetues i cili mori zanafillën e fatit të tillë. Pra nga diskutimi dhe nga përpjekja për të kuptuar çfarë kanë dashur të thonë gjyqtarët kushtetues, ne kuptuam që ka një qëndrim aty brenda për të barazuar të dyja këto pakica. Ky është në thelb, nuk ka të bëjë në fakt me çështjen gushtësisht vota në shumicë që u shpreh tentën e kaluar gjatë votimit në seancën plenare. Pikërisht, kjo që ju sapo that, pra një pesta apo një dhjeta e deputetëve, të paktën në shpjegimin që ka dhënë dhe zoti Peleshi, nuk është përmendur. Pra aty është thënë fjala paqartësi, ne kemi një lloj paqartësie dhe duket sikur problemi i Partisë Socialiste është gjetkë. Jo pikërisht kjo që ju sapo that. Paqartësia dhe për këtë ne drejtohemi në fakt u shndron edhe për faktin sepse gjykata kushtetuese ka pasur mundësi në fakt që ta trajtonte çështjen xhaska, edhe kur është vënë në lëvizje nga 1/10 dhe kur është vënë në lëvizje nga 1/5 e deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Dhe qëndrimi që ka ruajtur në fakt është i tillë që nuk t'i jep shumë mundësi të kuptosh për te paqartësisë që ne besojmë që ka në interpretimin e dy normave kushtetuese, për të cilën unë besoj që na kanë mbështetur edhe eksperti kushtetues në përgjigjet e pyetjeve që ai u dha të dyja palëve. Po pra, po, kur e vendos gjykata kushtetuese, dërgojni mandatin këtu për ta thënë më thjesht edhe për qytetarët që na ndjekin, për ta shpjeguar sepse të mos e diskutojmë shumë në anën teknike. Po. Ju pse nuk e zbatoni kur e thot ajo që është gjykata kushtetuese organi më i lartë, sepse në këtë mënyrë ju po vini në diskutim fuqinë e saj. Shikoni, në rastin e konfliktit, pse duhet pyetur komisioni vetë? Patjetër, do ta them edhe të përgjigjet do ndojmë ti pak e thjeshtë, megjithëse duke qenë kaq teknike kuptoni që është organ kushtimor dhe jo detyrues. Disi e vështirë për ta shprehur me terma të thjeshtë. Po, duhet sikur qëndron mbi gjykatën tonë kushtetuese, prandaj. Jo, nuk ka qenë as pak kjo qasja, ju thash edhe ju siguroj me përgjegjësi që qasja ka qenë tek profesionale, por ndoshta këtu dhe realisht u qëndron edhe vështirësia e të kuptuarit drejt të sjelljes që ka ruajtur parlamenti. Është shumë e rëndësishme që edhe Kuvendi i Shqipërisë, parlamenti si organi ligjvënës së vend të mund të ruaj tagrat e tij. Ato nuk mund të zhbëhen, edhe nuk mund të merren nga asnjë organ tjetër, të cilit nuk i është dhënë tagri të bërit ligj, i të bërit ligj kushtetues. Pra gjykatës kushtetuese nga kushtetuta i është dhënë fuqia të interpretuarit. Është garanti kushtetutës gjykata kushtetuese. Por në momentin që ne vihemi përballë një dileme të tillë konstitucionale, besoj që rruga më e drejtë është të kujdesemi që të marrim mendimin më të çmuar në fushë, mendimin më të mirë në fushë përpara se sa të bëjmë një veprim. Dhe gjithçka më i çmuar se gjykatës kushtetuese, i atyre gjyqtarëve, nuk është autoriteti është vetëm për gjykatë, nuk është autoriteti është që mund të këshilloj parlamentet, edhe vetë gjykatat kushtetuese të vendeve të ndryshme të Bashkimit Evropian i drejtohen Komisionit Venecias për të marrë një opinion, një mendim miqësor nga ana e tyre. Kështu që ai është një instrument që është në dispozicion të gjithëve, le të themi, për ato raste që natyrisht në të drejtën e vet. Pse nuk keni votuar 3 herë kundër? Pse nuk keni drejtuar që herën e parë, le të themi? Sepse qartësisht në mendojmë që në çështjet e konfliktit të interesit në përgjithësi dhe pa u ndalur te një çështje Kuvendi jo automatikisht shkon në gjykatën kushtetuese për shkak se ka një kërkesë nga 1/10 e deputetëve. Sepse Kuvendi, sipas kushtetutës, ka të drejtë që ta shqyrtojë në pamje të parë. Po. Të verifikoj ato që ne i konsiderojmë kushtet formale juridike. Dhe ne këtë gjë e kemi kryer, dhe pikërisht e kemi kryer, sepse mendojmë që na ka takuar ta bënim këtë gjë, momenti që është ballafaquar në gjykatën kushtetuese, gjykata kushtetuese e ka mbajtur një qëndrim tjetër për këtë nen. Gjë e cila e krahasuar edhe me vendimet më parshme, sepse nuk është kjo e vetmja çështje e konfliktit interesit. Ka pasur edhe koleg të tjerë deputet, kështu që ne kemi marrë në analizë edhe vendimet të tjera që janë dhënë nga gjykata kushtetuese për çështjen e konfliktit të interesit. Gjëja e cila na shqetëson është kjo, a do duhet të trajtohet njësoj, sepse kjo kërkon ndryshim në kushtetut.